Fjalia më dhimet shumë, se më kanë gjë. Çka është ajo pjesa që mas shumë t'ja bon, po e tham gajle, që është si ti, e që s'kishe dash me marrë pi teje, po pi bashkëshortit? E, Cila tash, veti? Është problem se ata që janë të lem artista e kanë një botë ma ndryshe, janë ma të ndishëm, shumë ma të ndishëm. Kur e dojnë një gjo, kur dëshpërohen e përjetojnë ma shumë. E, kurse sa i përket bashkëshortit tem, është njeri i mirë e krejt, po, lutna Zot mëre bile karakterin që e ka, ai adin është ma rafsh dynjaje, është ma pozitiv, Sa mirë. Do me thonë, gjanat i merë shumë ma largë zemrës, unë i marrë i përjetoj, por një gjë që e ka pak të metë, që mu më duket, do me thonë, problemin kur të vjen, do të me zgjidh, unë e kam gjithmonë kështu obligative, kur vinë probleme, do të me u mundu mi zgjidh, e jo milion, hajt, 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 tani po mledhën. Tani E po ka mbledhën. pak që E ka të metë. pak, ma neglizhent, Mas nej, po e Monika tham. do të mi kry ato punë. A ne kemi mësu ti mja kry, Po, s'ka po, fajaj. E kam mësu. Jo veç ato, po në përgjithësi këtë familje.